Përshëndetje të dashur miq të emisionit Familja Ime, mirë se u gjejmë në shtëpitë tuaja, kudo që jeni, faleminderit shumë që jeni pjesë e emisionit ton. Po takohemi edhe këtë vikend bashkë për të diskutuar temat tona, të cilat ju gjithmonë na propozoni. Sot do të flasim për rëndësinë e mënyrës së transmetimit të lajmeve jo të mira apo lajmeve të këqija, në këtë rast të ndonjë sëmundje apo edhe të ndrimit të jetës së ndonjë familjari. Si duhet i transmetojmë këto lajme, sa ka rëndësi e mënyra se si i qasim me shumë detaje tjera, do të flasim në studio me mysafirët tanë që janë Doktor Behar Raci, onkolog, radioterapeut dhe Liridon Aliu, psikolog. Padyshim nuk mungojnë edhe materiale që përgatisin koleget Majlinda Lapashtica dhe Agnesa Demaj. Por fillimisht është koha për rubrikën tonë të rregull të këshillave që vjen nga klinika e psikologut Visar Sadiku. E para se të shohim këtë këshill, dua të falenderoj Gentli Shus për këpucët e mia. Të nderuar miq, përshëndetje. Jemi duke u takuar për të pestën herë radhase për këshillat e psikologut në kuadër të emisionit Familja Ime, Klan Kosova. Kësaj here do të trajtojmë një temë e cila është e rëndësishme dhe që shohim shumë shpesh që shfaqet tek fëmijët dhe që ka të bëjë me çrregullimin e ankthit të ndarjes. Ankthi i ndarjes është një çrregullim i cili përket çrregullimit të kategorisë së ankthit dhe shpesh herë ne shohim prindër të cilët janë të shqetësuar lidhur me mënyrën se si fëmijët e tyre po përshtaten ambientit në cilin ata jetojnë apo edhe eventualisht më së shpeshti e vërejmë kur ata detyrohen të shkojnë në kopsht. Ankthi i ndarjes është një çrregullim i cili zakonisht e shohim tek fëmijët nga mosha 4 deri në moshën 6 vjeç, e ka karakteristikat më tipike. Mirë po, ai mund të shfaqet ndoshta edhe atëherë kur fëmijët e vijojnë klasën e parë, nëse paraprakisht nuk kanë pasur ndërveprim social apo kontakte duke filluar kopshtin. Ankthi i ndarjes ka të bëjë me vajin të cilin fëmijët zakonisht fillojnë edhe çajin, kanë të vështirë të përshtaten në mungesë të prindit dhe kanë të vështirë që të adaptohen në ambiente të reja kur prindi nuk është prezant. Si e shohim më së pari? Prindët së pari kanë të vështirë që t'i adaptojnë fëmijët në kopsht duke i lënë ata në të cilat fëmijët mund të manifestojnë tantrume apo të çara të shumta të cilat mund të zgjasin dhe kërkojnë prindin në vazhdimsi. Çka duhet të bëhet është e rëndësishme të kuptohet se deri në 4 javë, domethënë deri në 1 muaj, fëmijët mund të reagojnë përmes vajit gjatë kohës kur ata shkojnë në kopsht. Mirë, në rast se vaji i tyre zgjatet dhe nuk ka elemente të progresit ku fëmiu fillon të adaptohet më lehtë me ambientin duke mos e kërkuar prindin këtij gjatë intervali, atëherë ne mund të fillojmë të kuptojmë se tek fëmiu është duke u paraqitur ankthi i ndarjes. Ankthi i ndarjes ka krizën më të shpeshtë në momentin kur prindi shkëputet nga fëmiu. Dhe atëherë kemi tantrumet apo vajin më të shprehur që fëmiu bën si protestë e ndarjes nga prindi. Cilat janë këshillat e para të cilat duhet të merren parasysh? Pavarësisht se fëmiu mund të reagojë përmes vajit, prindi duhet t'ia bëjë fëmijës me ditur se do të largohet vetëm për pak minuta dhe do të kthehet në ambientin në cilin jeton. Në këtë mënyrë fëmiu do të fillojë të krijojë besimin se prindi do të kthehet. Këto intervale të ndarjes duhet të jenë të shkurtra. Është e rëndësishme që gjatë kësaj kohe të ndarjes së prindit me fëmijën të jetë një prezant të personi i besueshëm, i cili në këtë rast mund të jetë edukatori në kushte të kopshtit apo mund të jetë familjari në kushte shtëpiake. Pjesa tjetër, tek ankthi i ndarjes zakonisht e shohim që fëmijët kërkojnë që të flanë bashkë me prindin. Mirë, kjo nuk duhet të lejohet për shkak se shkatësitë adaptive të fëmijës akoma mund të cënohen më tutje dhe fëmiu do ta krijojë një repertuar në të cilin ai do të jetë më i ngjitshëm për prindin dhe nuk do të tolerojë që ai të largohet prej tij. Pjesa tjetër, ndoshta komponenta kryesore e ankthit të ndarjes është krijimi i besimit, sepse fëmijët mund të krijojnë përshtypjen që prindi do t'i lë dhe ai mund të vonohet apo eventualisht mund të mos vijë që t'i marrë me kohë. Një mënyrë e përshtatshme për ta nuk këtoj problemi është që fëmiu duhet të çndrojë më pak në kopsht. Mirë, po gradualisht duke u zgjatur periudha në të cilin prindi shkon dhe merr fëmijën në mënyrë që fëmiu ndoshta të fillohet të ekspozohet në mënyrë të përshkallësuar duke ngritur shkatësitë e veta adaptive. Dhe ndërkohë që fëmijë është e rëndësishme të dihet se kur fëmijët arrijnë që të mos çajnë në intensitetin si kanë çarë më herët dhe gradualisht shkojnë duke reduktuar atë, prindi duhet të jetë në gjendje që ta shpërblejë fëmijën për përpjekjet e cilat ai është duke i dhënë në mënyrë që të përshtatet me kopshtin apo ambientin shtëpiak pa prezencën e prindit. Në momentin kur fëmiu fillon dhe redukton vajin e tij dhe ka më të lehtë të përshëndetet me prindin, atëherë gradualisht e bëjmë edhe largimin e personit të besueshëm, që në kopsht edukatori nuk do të kalojë kohën konsideruar
dueshme duke e pajtuar fëmijën për prezencën për mungesën e prindit dhe prezencën e tij në kopsht, dhe ndërkohë që fëmiu do të mësoj të fillimisht të adoptohet edhe pa prezencën e personit të besueshëm, që mund të jetë një antar i familjes i cili e stimulon që fëmiu të jetë më i qetë gjatë kohës kur ndahet nga prindi. Duke ndjekur këto këshilla bazike, ju do të jeni në gjendje të ndihmoni fëmijën tuaj në momentin kur ai manifeston elemente të çrregullimit të ankthit të ndarjes apo këtë ankth të ndarjes si tërësi. Andaj ishte kënaqësi të jemi juve gjatë këtij edicioni dhe shpresoj të shihemi në edicion të radhës. Ju faleminderit. Pas rubrikës tonë të këshillave, e cila siç e kam paralajmëruar edhe javën e kaluar, do të na përcjell deri në fund të sezonit me këshilla shumë të nevojshme nga psikologu Visar Sadiku. Ndërkohë e paralajmërova në fillim që do të flasim për transmetimin e lajmeve jo të mira, për të mos më thënë transmetimin e lajmeve të këqija. Jo çdo herë është e lehtë ti tregosh një personi qoftë për vdekjen e një familjari, qoftë për praninë e ndonjë sëmundje ose diçka tjetër, por gjithmonë duhet gjejmë një mënyrë. Se si duhet gjejmë mënyrë, shumë përgjigje tjera do të marrim nga mysafirët që i paralajmërova në fillim të emisionit. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit shumë për kohën tuaj. Liridon, po filloj me teoritë e psikologut, se zakonisht familja ime është gjithmonë emision që bazohet në këshillat e psikologut. Kështu funksionojmë. Edhe temat kur i marrim, fillimisht konsultohemi sa duhet apo s'duhet trajtuar. A ndikon negativisht transmetimi i lajmeve të këqija në mënyrë direkte, apo më shumë dëmton nëse ja thonë indirekt ose e fshehur? Realisht nuk ka një formulë magjike që kishmi mujtë me pas një rrugë të qartë, që kish mujtë me funksionu me krejt pacient ose me krejt personat kur ata marrin një lajm të jo të mirë. Megjithatë, duhet me pas parasysh disa faktorë para se sa më u dhon ky lajm. Mundësisht nëse është e mundshme duhet me pas informata rreth pacientit, këtë rast rreth historisë tij të kaluame, bindjeve, besimeve që ai ka, anës shpirtërore, sepse dhe kjo është e rëndësishme në gjitha rastet. Aspekt tjetër që është më rëndësishëm me ditë para se sa më u dhon një lajm, duhet me qenë e kalumja e pacientit, nëse dihet qysh ai pret, nëse ke mundësi me bisedu me dikon të afërm, ose pritjet e tij cilat janë për smundjen, sepse në ka raste kur pacientët nuk kanë pritje që kanë me marrë një lajm të këqij, dhe kjo mund me kanë jashtëzakonisht stresuese edhe traumatike. Gjithsesi në dy rastet, edhe kur ata kanë pritje dhe kur s'kan, lajmet e këqij që realisht janë informata që lidhen me një prognozë të keqe për të ardhmen ose një vështirësi që mund me pas që rrezikon jetën dhe shëndetin e tyre, din me qenë në nivelet të larta stresuese. Psikologët thojnë që lajmet për shëndetin jo të mirë të familjarëve ose të vetë personit hyjnë ndër 10 ngjarje më stresuese, domethënë këto dyja janë ndër 10 ngjarje më stresuese që mundet me pas personi në jetë, edhe lanë pasoja afatgjate, sepse masanej jemi në një rreth vicioz ku lajmi jo i mirë për shëndetin mund të me shkaktu nivelet të larta të stresit, e dihet që vetë stresi nuk kontribon mirë në disa smundje. Bile ka shumë studime që i lidhen domethënë smundjet edhe një progres më të shpejt tyne me nivelet të larta të stresit, sepse organizmi përveç stresit mund të me përjetu edhe në nivel të dëshpërimit, të humbjes motivit për me luftu smundjen, apo në disa raste edhe gjendje depresive ku personi nuk bën hapa më tutje për me u përmirësu shëndetin e tij. Zakonisht përballeni shumë, sidomos të gjithë ju që punoni në onkologji, me pjesë të tilla të cilat janë shumë vështira për transmetimin e një lajmi, sidomos kur një person është identifikon që është i smur nga ndonjë lloj kancerit. Si ja bëni ju, doktor? Po, se pori në klinikën e onkologjisë, të gjithë pacientët të cilët vinë që të marrin trajtim, pak a shumë kanë disa njohuri, domethënë rreth smundjes. Mirë, por realisht ato baziket dhe mënyrën e prognozës ose mënyrën e trajtimit e marrin tek ne. Tashti gjithmonë
qasja ka shumë rëndësi se si ne I qasmi. Në radhë të parë, do me thonë, ka shumë faktorë të cilët të pacienti se si duhet transmituar mënyra e lajmit ose smundjes. Do me thonë, këtu hynë mosha, pastaj edukimi I personit, si dhe familjar, do me thonë, të cilët e përcjellin atë. Në qoftë se I smuri është në moshë relativisht të rritur dhe nga dëdhanat, do me thonë, nga historia të cilët ne kemi, se dojmë që ka edukim, do thonë, ka të zëmë një shkollë, mënyra transmitimit është me lehtë dhe mënyra komunikimit me ta është me lehtë, sepse kur ti ja shpjegon, domethënë që kjo është një problematik pak sa serioze, do me thonë, këtë termin pak më ndhut, atëherë edhe ai e kupton pak më lehtë. Ndërsa tek personat ose tek pacientët, tek të smurit, të cilët ndoshta edhe jo vetëm ta zom shërbimin e klinikën e onkologjisë, po çdo shërbim tjetër në mjekësi që kanë marrë, e kanë pas fobi dhe tash për herë të parë e kanë thënë, është e vështirë që t'ja komunikosh dhe ndoshta mënyra më e mirë ose mënyra më e lehtë e komunikimit ose transmetimit është që ti thuash, është një infeksion, është paksa më serioz, ti duhet të marrësh një trajtim, duhet të kesh besim tek ne, tek vetvetja, sepse kjo do të te kalohet. Pastaj, me familjar, do me thonë, me përcjellësit e cilët përcjellin atë, neve ja sqarojmë pak a shumë mënyrën, kjo normalisht mbaret edhe prej stadit të smundjes, nëse është stadi hershëm, fatmirësisht që për neve transmetojmë, nuk është kjo një problematik shumë serioze, me trajtim do të kaloj dhe do të te kaloj këtë sfidë. Nëse është ma serioze smundja të mëna, stadet avancura, atëherë ne I themi që, nuk I themi që duhet të dorëzohemi, po I themi që smundja është shumë serioze, do t'i japim trajtim dhe nuk mund të themi, do me thonë që kjo do të marrë fund, po do t'i presim rezultatet ko pas kohë pas trajtimit. Do t'a gjejmë mënyrën që t'i japim shpresë atina dhe t'i presim rezultatet, se edhe ashtu në mjekësi gjithmonë duhet presim rezultatet. Pavarësisht njohurisë ose prognozës së smundjes, ti duhet bazohesh në rezultate, se nga njëherë edhe smundjet avancura din me të befasu për të mirë dhe kjo pastaj ta lehtëson edhe mënyrën e komunikimit me ta. A është zgjidhja e mirë përmes familjarëve me I tregu dikujt? Për shembull bashkëshorti ose bashkëshortja juaj ka këtë smundje dhe ju bëni zgjidhje me ja tregu? Realisht, kjo përdoret nështë edhe në vendet e zhvillume, ku është I kalu kjo faza, do të thënë, probleme kulturore në lidhje me smundjet, që potencialisht mund me qenë serioze. Gjithsesi, personat që janë të afërm duhet më konsultu në raste kur është e mundshme. Çka është rëndësishme është që në rastin kur jepet lajmi është mirë me qenë dikush prej familjarë dhe nëse kjo I jepet drejt për drejt pacientit. Po çka duhet me pyet pacientin me kënd don me qenë. Sepse kjo I jep një siguri më të madhe pacientit që nuk është vetëm në përballimin e krejt kësaj situate. Megjithatë duhet me pas parasysh edhe aspektet etike të trujtjes konfidencialitetit, sepse ka raste kur familjarët nuk e din që veç ka filluar smundja. Domethënë ka pacientë që mojnë informata të mshefta. Domethënë nuk dojnë me për shkak mos me I brengos, kështu që ka gjasë që reakcionet e familjarit mund me qenë në nivel qaq, do me thonë, e marrin ashtu me nivel nalt stresues dhe traumatik, sa që kjo mundet me ndiku keq të pacienti. Kushti I parë për mjekun, familjarin ose çdo person që e ka informatin, është që nëse emocionalisht nuk njihet mirë, do me thonë nuk mundet me përballu, atëherë duhet me shmang kontaktin me pacientin ose dhënien e lajmit deri në nivelin ku ata mund me menaxhuar emocionet e veta. Këtu është fjalë edhe për familjarët që të marrin, do me thonë, informatë që një familjar I tyre ka një diagnozë jo të mirë ose ka diçka që nuk është të shku në rrugën e duhur, atëherë këshilla më e mirë kishte qenë është nëse nuk mundesh me përballu vetë dhe nuk mundesh me unal, me stabilizu ndjenjat e tua, atëherë shtyje për një periudhë caktuar. Nëse kjo është e mundshme gjithmonë, sepse jo gjithmonë kemi mundësi me I shty lajmet e tilla. Është rasti për shembull I kirurgëve që punojnë në sallat ku ndodh që nuk e njohin hiç pacientin, po mundet me vdek gjatë procedurave ose për shkak të lëndimeve të rana, atëherë ata nuk kanë shumë kohë me menu një takim me familjarin ose me persona tjerë. Kam lexuar diku një kirurg amerikan I traumatologjisë që thotë në raste kur kam pak mundësi, përdori rrjetet sociale për me kuptu diçka për pacientin ose familjen e tij para se me dalë me I taku. Domethënë ai thotë që bën minimumin në rrethana të caktuara për me pas njohuri, sepse kuptohet profesionistë shëndetësor, këtë rast edhe personat që punojnë përfshi edhe psikologët, ne duhet më u liru prej anës emocionale, po jo gjithmonë mund me bë këtë.
e dim është koncepti empatis ku ne në rastet caktume provojmë me kap emocionet të personit edhe me sjell në nivelet caktume qyshaj ashtu një, do më thënë me kalu në anën e tij po pa u përfshi emocionalisht, sepse nëse përfshimi vazhdimisht emocionalisht na nuk mund me qenë profesionist edhe me ndihmu anën e pacientit. Patjetër, po du me ndalë pastaj te kjo pjesa e lajmeve fatale, që qoftë prej sallës që përmende apo për vdekjen e një familjari, por fillimisht nuk po du me shku drejt te ajo pjesë. Materialin Agnesës se kemi... Para materialit desha me bo një pyetje kur ndodhë që një pacient mundet me përballu ma mirë. Ne si popull jemi që jemi shumë të themshëm, edhe nështë edhe ma vështire kemi mja transmitu lajmin familjarve, sepse ata din me na bo shpesh mundi edhe ma keq se sa vetë lajmi. Qysh mu përball me këtë menaxhem? E ke fjallën kur pacienti është ja. Pacienti e ka mashtruar, po familjarët janë panikë. Po familjarët din me bo panik nështë edhe ma shumë se që duhet. Atëherë besoj që zbashku me pacientin mundet mu diskutu qysh mundet me shku lajmit të familjarët. Çka është bazike për me ditë në rastet caktuar është që duhet me provu që në këtë rast klinicisti mjeku me pas një ide qysh ka mu qaste pacientit. Domethënë nëse ka mundësi me menu paraprakisht, me i nda disa minuta për me analizu që të kalumën e pacientit me qatë që informata sa ka, njërë që me organizu një loj takimi ose me thonë interviste ku përfshit ose është të rëndësishme edhe ona fizike venit ku zhvillohet. Preferohet gjithmonë me qenë një zyrë ose një ambient ku pacienti është ullën, nuk është në kam, sepse kjo jep, do më thënë, jemi të përgatitën edhe për reakcionet që mundet mi pas kur e merr lajmin. Edhe për anën e konfidencialitetit që nuk i jepet në prani tjerëve, po për më u boj sinqert, jo gjithmonë a i kemë, unë po provoj me i kuptu mjek që i kanë këto kushte. Sidomos në qendrat, do me thonë, publike, ka jashtëzakonisht ambientet kushta me nivelet nalta të zhurnës për shkak fluksit madh pacientëve. Megjithatë në çato rrethona që është e mundshme, gjithmonë duhet me provu një ambient ma komod, edhe në këtë rast njërë që me pas mu zhvillu që kjo empatia, me provu me i kapë dhe ndjenjat edhe me klinicisti me i tregu në këtë rast, do më thëmë pacientit që është të kuptu situatën e tina, edhe me prit qka po vjen prej pacientit, sepse ka, ose bas asoj që lexohet në literatur, ka dy lloj pacientësh, do më thënë, sa i përket informata, ka disa që marrin informatat edhe s'dojnë me pyet, sepse mund me qenë jashtëzakonisht shokum dhe kia si që janë jashtëzakonisht, do me thonë, menaxhues të mirë edhe ka mundësi që bojnë pyetje shtesë në lidhje me smundjen, me ato që ka me ndodhë të ardhmen, cilat mundet me kanë terapia, kështu që ka mundësi që krejt këto informata mund mu dhonë në takimin parë ose mu caktu një takimi dytë, ku pacientit i thuhet që nëse donë me marrë dhe familjarë tjerë, sepse është shumë e rëndësishme informatat me ardhë për persona kompetent. Dihet që sot jem një botë ku na mujmë me marrë jashtëzakonisht shumë informata prej burimeve që në rastet caktuara nuk janë të konfirmume. Sepse as natyrat e smundjeve, po as për mënyrën që personat e përballojnë nuk është e njëjtë. Kështu që kjo mundet me qenë shumë e rrezikshme sepse njerëzit hinë dhe klikojnë, lexojnë për gjëra që nuk ju bojnë mirë. Sado që mundet me qenë edukuese deri në stad, ajo mund me qenë shumë problematike në motivimin e tyre për me te i kalu smundjen. Unë gjithmonë e thamë, kur një person është në çfarëdo gjendje të ndonjë smundje, në fillimisht nuk duhet me lexu shumë edhe dyta duhet me besu mjekut për me kalu ma lehtë. Doktor, a ka pas raste me që punoni shumë gjatë, kur pacienti ka kërku prej juve që familjarëve mos t'ju tregohet për gjendjen e tyre? Ka pak ma në shoqërinë tonë, ka pak ma rrallë, sepse në shumicën e rasteve domethënë familjarët janë njoftuar me smundje, ndërkohë që pacienti jo se nuk është i njoftuar, po domethënë i thuhet që është një infeksion pak më serioz. Janë raste të rralla, por ka kjo ndoshta më shumë është specifike tek të smurët, domethënë në moshë të mesme ku janë. Domethënë ata të cilët realisht mund kënë pasars ose fëmijë domethënë të vegjël, të cilët dhe ose mund të ketë prindërt, domethënë që akoma i ka qonë, dhe kjo pastaj e vën në vështirësi atë që në mënyrë që të tjerët mos lëndohen për shkak natyrës së smundjes. Domethënë në këtë moshë, edhe pse raste të rralla ka, por kjo moshë mund të jetë pak më specifike, që ai vetë i bartë edhe anën psikologjike edhe pasojat edhe kështu, ndërkaq familjarët e tjerë mos të ngarkohen me këtë barë, sidomos për
ta zonë bashkëshort ose bashkëshortën dhe pastaj fëmijët, në mënyrë që të tjerët domethënë mos ta ndinë këtë peshën sepse janë duke përjetimi është se janë duke humbur një për të dashur dhe ky domethënë tenton ose lufton gjithmonë që të tjerët mos të kenë informata, mirë po tek një është pak më e rrallë kjo. Më shumë është ona e kundërt, ku familjarët kanë informata dhe të njoftuar, ndërkaq pacienti ka, jo që s'ka informata, po mund të ketë me pak ose mund të jetë informuar deri në një mos të caktuar. Po jo komplet smundjes. Ndërkaq në ashtu siç e tha dhe psikologu, është e drejtë, sepse në anë kësaj është e drejtë që ti t'ja transmetosh kur ta kërkon, ti duhet që t'ja thuash natyrën e smundjes, por vetëm se është mirë që t'ja shpjegosh në etapa. Domethënë mos të thuash që kjo është tashti këtu gjithçka ka marrë fund dhe nuk ka. Domethënë se edhe realisht ti nuk mund t'i thuash që ka marrë fund pa marrë trajtim. Sepse duhet t'i thuash, ti duhet ta marrësh trajtimin, ti presim rezultatet. Po si janë, sepse kam dëgjuar se kjo është smundje serioze, nuk ka shërim e kështu, ne i thomë, nuk mund të flasim pa marrë rezultatet, pa marrë trajtimin. Duhet marrësh trajtimin, duhet i presim rezultatet, duhet kesh kurajë, duhet kesh besim dhe besojmë që do t'ja arrijmë. Dhe kjo pastaj e bën me të lehtë edhe trajtimin, edhe komunikimin, e sidomos edhe efektet anësore. Sepse shumë pyesin dhe jam të shqetësuar ka herë për efektet anësore. Apo mbini flakt, apo do të ketë diçka tjetër, do me thonë, dhe edhe aja ndikon shumë si faktor psikologjik që e rëndon edhe me shumë. Kështu që kur ti jep informatë se njerë, do me thonë, do të marrësh trajtimin, besojmë që do të kaloj shumë mirë, do të t'i presim rezultatet, është pak më relaksuese dhe e rrit shkallën e besimit të kaj, që do të te kalohet kësë vit. Lirdona, është e drejtë t'ja fshehim pacientit deri në fund smundjen që ka, duke kamufluar me informata tjera? A ka të drejta e... Si di, është pyetje jashtëzakonisht e vështirë, sepse është se shumë familjarë në një edhe ligjore edhe etike, por jashtëzakonisht edhe shumë emocionale, sepse dihet që marrëdhëniet njerëzore, ato marrëdhëniet e mira ndërtohen me nivel të sinqeritetit. Tash kur thyet ky nivel i sinqeritetit për një qëllim ndoshta më të madh, ndonjëherë dikush mundet të më arsyetu, nëse më pyet pikpamja jam personale, unë mendoj që çdo person ka drejt me ditë në për çka po kalon. Me marrë vendime të informuar, me dhënë pëlqimin e vet nëse don me marrë trajtim. Edhe me ditë që cila është koha e tij dhe mënyrën që don me shfrytëzu nëse trajtimi nuk shkon mirë. Sepse ka shumë rëndësi me pas secili person i fund dinjitetshëm. Njerëzit nuk frigohen shumë nga vdekja, sa frigohen nga humbja, depersonalizimi, nga rastet ku ata kanë me humb forcën fizike, ku ka me pas probleme financiare për me përballu smundjen, që shtjet kanë munimi smundjen e tyre. Domethënë frika më e madhe e personave që janë në një stad të vëndshëm të një smundje mundet me qenë kjo. Kështu që besoj që personat edhe në raste kur nuk kemi një pritje të mirë, duhet ta dinë për çka po kalojnë. Kjo është menimi jam, domethënë, sepse nuk besoj që ti mshefim personit një informatë të rëndësishme mundet me na ndihmu shumë. Besoj secili në një stad caktuar me ndjenjë që nuk është situatë e mirë dhe nuk është të shku, nuk janë gjëra të mirë. Po. Pikërisht për këtë, Agnesa ka përgatitur një kronologji. Atëre në shumë vende të ndryshme, fëmijëve prej të vegjël ju tregohet edhe ju mësohet për procesin e sëmundjeve edhe të vdekjes. Ka teori të ndryshme që i përkrahin njërën anë apo tjetrën. Në histori kemi sjellë disa prej klasave ku mësuesit i mësojnë fëmijëve se çka është vdekja dhe si u shpjegojnë këtë e shohim. Të flasësh për vdekjen për çdo kënd është shumë sfiduese. Por kur bëhet fjalë për fëmijët, kjo është edhe më e vështirë. Shkolla të ndryshme në vende të ndryshme zgjedhin të mësojnë fëmijët që të vegjël për vdekjen. Secila moshë e kupton atë ndryshe. Parashkollorët e shohin vdekjen si diçka të përkohshme. Keq kuptimi i tyre përforcohet nga karakteret e filmave të vizatuar në të cilat personazhet kthehen në jetë disa herë pas ngjarjeve të ndryshme. Fëmijët e moshës shkollore fillojnë ta kuptojnë vdekjen si ngjarje përfundimtare, por nuk mund ta kuptojnë se është universale.
Ajo që ka këshillohet më shumë për prindërit është që t'jepni fëmijës tuaj shpjegime të thjeshta dhe të ndershme për atë që ka ndodhur dhe pastaj duhet të diskutoni me të dhe të dëgjoni mendimet e fëmijës. Adoleshentët e kuptojnë vdekjen në të njëjtin nivel me të rriturit, por mund të jenë rezistent ndaj shprehjes së ndonjë emocioni në lidhje me të. Për shkak se adoleshentët fillojnë të mendojnë në mënyrë abstrakte, ata mund të përpiqen të gjejnë kuptim të vdekjes dhe kjo mund të ndikojë rënd në psiqikën e tyre. E në shkollat e vendeve të ndryshme, në rast se fëmijët përjetojnë vdekjen e të afërmve, atëherë përmes psikologëve dhe prindërve krijohet një bashkëpunim që të vegjëlit ta tejkalojnë atë sa më lehtë. Por gjithçka duhet të bëhet përmes ndershmërisë, e cila është politika më e mirë e jo gënjeshtrave, sepse kjo mund të krijojë probleme në të ardhmen e tyre. Jemi në pjesën e dytë të emisionit Familja Ime. Faleminderit shumë që jeni me Klan Kosovën dhe jeni duke na ndjekur. Jemi duke folur për rëndësinë e mënyrës së transmetimit të lajmeve jo të mira. Si duhet i qasemi shumë të detaje tjera jemi duke i diskutuar në studio. Doktor, kur jemi tek fazat shumë të ndihshme, tek fazat kur shpresat janë shumë të pakta, i drejtoheni fillimisht familjarëve, i drejtoheni pacientit, si ja bëne. Po tash edhe 6 muajt e fundit onkologjia ka dhe psikologën që ndoshta ja u ka letu pak punën. Zakonisht dhe me thonë këto fazat e avancume ku vetë se e cëria fatkeqësisë së smundjes është duke përparuar dhe prognoza së smundjes është dhe me thonë shumë e keqe dhe shumë e vështirë që të bëhet diçka në mënyrë që dhe me thonë ai të jetoj, atëherë është ndoshta e rrugës që familjarët patjetër që duhet të njoftojnë me curinë, po edhe të smurit të tregohet për natyrën e smundjes. Unë tash që duhet gjetur mënyrën se si duhet t'i qasësh, edhe përkundër që është në faza shumë të avancuar, edhe përkundër që gjendja ti shëndetësore është shumë e rëndë, atëherë ti nuk duhet ta demotivosh, sepse mjekësia thotë që deri në sekondën e fundit ti duhet t'japësh trajtim. Kjo është rregull. Dhe në qoftë se ne i thojmë që ka përfunduar gjithçka dhe nuk mund të marrësh, t'ja humbësh shpresat, atëherë kjo është në një farë mënyrë dhe në kundërshtim me punën etike dhe punën tonë profesionale që ne e bëjmë. Mirë, po në anën tjetër edhe duhet të tregosh që smundja është shumë e avancume, ne du t'i japim terapi, mirë po ti duhet të jesh i përgatitun, sepse rezultatet ndoshta nuk mund t'jenë të mira. Mirë po, ajo që është e rëndësishme, deri në momentin e fundit nuk duhet të dorëzohemi, sepse edhe ashtu është domethënë rregull etike dhe profesionale që trajtimi duhet vazhdoj dhe momentin e fundit. Pavarësisht, sepse nuk mund ta merr trajtimin e duhur specifik, mund ta merr trajtimin specifik onkologjik, po të merr trajtim për dhimbje, vitamina e gjona të cilat e forcojnë dhe të cilat pak a shumë jashtojnë shpresën, sepse diçka mund të ndryshojë. Edhe nganjëherë në raste të rralla realisht edhe mund të ndryshojë kjo. Pastaj është e mirë, domethënë mrekulli që ato të cilat ne kemi thënë që duhet të pritur në rezultat deri në fund, mund të dalin edhe ashtu, edhe kështu që gjithçka besoj që do të arrit duke gjetur rëndësinë e komunikimit dhe mënyrën se si e pranoj. Shumë rëndësi ka, domethënë, se si në do të janë sekondat ose në minutën e parë komunikimin pacient-mjek. Sepse në momentin e parë që ai të ndëgjon ty dhe thotë, okej, faleminderit, atëherë ti e kupton sepse ai të ka kuptuar drejt dhe të paktën do t'ja lehtësosh domethënë punën, mënyrën e tejkalimit të smundjes dhe do t'i shtosh shpresat domethënë sepse kjo do të kalojë. Diçka mund të kalojë, po. Pikërisht e përmenda psikologën sepse Majlinda ka qenë në onkologji përgatitur. Mirësisht, domethënë tashmë klinikës së onkologjisë nuk po i mungon edhe psikologu, ku ka qenë edhe shumë i nevojshëm sa i përket kësaj klinike sepse ballafaqohen me smundje të ndryshme, të cilat nuk janë edhe shumë të mira. Ne në stoli kemi sjell psikologën e cila na tregon se si ballafaqohen pacientët me këto smundje, si kuptojnë këto lajme, po ashtu dhe sa është vetëdijësimi i ngritur i qytetarëve për me marrë trajtim psikologjik tek ajo, kështu që e shohim stoljen.
roli psikologut është shumë i rëndësishëm në çdo institucion, sidomos aty ku pacientët trajtohen me sëmundje më të rënda. Prania e psikologut në klinikën e onkologjisë në QKUK i ka lehtësuar shumë punën mjekëve. Gjithashtu ka lehtësuar mënyrën e qasjes në kuptimin e lajmeve, si ndaj familjarëve, por edhe vetë pacientëve. Zakonisht kur pacientët me këtë diagnozë vinë tek neve është me rekomandim të doktorit ose të infermierët. Nuk është e lehtë absolutisht sepse në këtë fazë pacientët kalojnë për 3 etapa. Është faza iniciale, ku është një fazë e cila manifestohet me simptoma të mohimit, me lloj dëshpërimi, sepse ata nuk e pranojnë faktin që mund të ballafaqohen me këtë sëmundje. Faza e dytë, e cila njëhet si faza disforike, këtu në këtë rast pacienti fillon të manifestojë simptoma të ankthit, depresionit, deficit në vëmendje apo dhe në koncentrim. Është një lloj faze e cila zgjatet deri diku 2 javë ose 3 javë, po me kalimin e kohës pacienti veç fillon me u përgatit, e cila njëhet si pastaj vjen faza e tretë, e cila është faza e adaptimit me diagnozën, ku njëhet si një lloj periudhe ku pacienti mbledh gjitha forcat e tij për të vazhduar tutje. Është një lloj faze e cila njëhet si faza e shpresës, fillon të merret me mjekimin dhe kjo fazë zgjat prej momentit fillimit të trajtimit deri tek mbarimi i ciklit, po pastaj dhe vazhdimësia e jetës tij mbasi e kalon këtë lloj sëmundje. Pacientët e kësaj klinike kanë mundësi të marrin shërbime psikologjike, individuale, por edhe grupore. Momentalisht po ofrohen lloje të ndryshme të seancave psikologjike, ofrohen seanca individuale psikologjike, domethënë që fokusi është edhe tek pacienti dhe tek anëtarët e familjes, po kam filluar, domethënë edhe shërbimi i seancave grupore, apo më mirë të quaj takime në grup, ku pacientët të mblidhen bashkë, diskutojnë eksperiencat e veta, mënyrën qysh ju kanë qenë sëmundjes, qysh i kanë ndekalu ato. Është një eksperiencë e cila shumicës pacientëve i ndihmon, sepse ata së pari kuptojnë që nuk janë vetëm në këtë rrugtim dhe ka dhe persona të tjerë të cilët janë ballafaquar me këtë lloj sëmundje. Në disa raste nga njëherë ka nevojë, domethënë, për konsulta të ndryshme, jo vetëm që onkologu bisedon me psikologun për mënyrën e qasjes më të lehtë për të kuptuar diagnozën apo ecurinë e sëmundjes, se si mund të ndodhë ajo pjesa e shërimit, si do të kaloj, po duhet të thuhet që kjo pjesë, domethënë, edhe unë kërkoj ndihmë nga ata, sepse më vjen informacioni për me ditë efektet anësore të kemioterapisë, pastaj si mund të jenë, sa janë të rëndësishme stadiet ose faza në cilat gjendet një pacient. Jemi në pjesën e fundit të emisionit Familja ime. Liridon, pa tjetër në pjesën e fundit edhe për të paralajmërova që për du me ndalë të pjesa më e ndishme, të pjesat e vdekshmërisë, edhe të kumtimi i lajmet, sidomos të familjarëve të ngusht, që një person ka vdekur, sidomos kur flasim për vdekjet e papritura, të cilët nuk kanë pasur ndonjë sëmundje, duke përfshirë të aksidentet, sulmet në zemër ose diçka të tillë, që është një shok si lajm. Në këto raste, çfarë duhet bëjmë? Si duhet t'i tregojmë një familjarit që ky person ka vdekur, ka ndruar jetë? Pra po them që nuk ka ndonjë. Është individuale. Po është individuale. Po të paktën të mësojnë ndonjë metodë. Nuk di, nuk ka ndonjë metodë që është ashtu që kish mujt me na kry punë në gjitha rastet, përpos që duhet të thash nëse ke mundësi me marr pak informata. Kush është familjari me trajtu dinitetshëm, nëse na jem zyrtar ose person, qof mjek ose psikolog. Po flasim edhe kështu si familjar, po flasim edhe Po zakonisht familjarët lajmërohet njëri i cili përjeton shok. Më pas në atë shok sigurisht që ka mi lajmëru edhe të tjerët. Edhe nuk ka
as kohë me mendu për të tjerë, ose diçka vetëm e shpërndan këtë lajm? Që mund me qenë traumë psiqike dhe që persona mund me qenë jashtëzakonisht në gjendje traumë, kjo kuptohet. Tash ka mënyra të ndryshme qysh e ndajnë lajmin, gjithsesi në kulturën tonë nuk është se jemi qaq shumë të përgatitur për vdekjen, domethënë nuk flasim shumë, po as për smundjet, domethënë unë po flas një rast që gati çështja e smundjeve, domethënë tumorëve dhe në këtë rast tumorëve të rrezikshme. Domethënë ka një emërtim që duket pak edhe si fobi, domethënë kolektive, ku njerëzit nuk dojnë as emrin ja përmend. Thuhet smundja e keqe. Kjo tregon që njerëzit nuk kanë përgatitje për këtë, domethënë një nivel i lartë i paragjykimit, po edhe një pritje të gabueshme që gjithmonë ka me përfundu, se ndoshta me ta bërë për pjesën e parë pa e thonë, domethënë një pritje që gjithmonë duhet me përfundu negativisht. Kështu që mesazhi është që në shkencën moderne, në ato besoj doktori, na i sqaron më mirë, ka shpresa të jashtëzakonshme. Në anën tjetër, kur kemi raste, domethënë të vdekjeve, atëherë po them prap duhet me pas parasysh cila është natyra e personave, me provu, me u thonë, me qëndru afër personit në momentin që e thojmë, pa marrë parasysh nëse kem lidhje familjare ose jo, duhet me qenë empatik. Domethënë nuk guxojmë me dhënë lajmin edhe mu largu me njëherë pa e pa çka po ndodh me personin, sepse ka raste kur ndoshta në këtë rast zyrtari policor ose mjeku ose ka punë tjera dhe personi ndihet që nuk pat ndjeshmëri ndaj rastit. Mund me pas reakcione të tilla zemrimit ose shfaqje zemrimit ndaj personit, edhe pse nuk ka fare përgjegjësie në situata të tilla, sepse një person që është në një gjendje shoku ka marrë një lajm jashtëzakonisht jo të mirë për një familjar ose të afërm, atëherë pritet gjithçka në situata të tilla dhe duhet me qenë mirë kuptues jashtëzakonisht shumë në situatat e tilla. Unë mendoj që duhet me fol më hapën për konceptin e vdekjes, që ashtu që është koncepti i jetës, duhet me fol ndoshta edhe me fëmijët për një fazë të caktuar, po duhet me gjetë forma qysh me osçaru në mënyrë që mos me bë shumë të komplikuar dhe shumë të frekshme. Sepse ndonjëherë tu e bart informatën për vdekjen e mund me i friku jashtëzakonisht shumë. Domethënë edhe kjo me qenë traumatike ose me shkaktuar një lloj fobie ose pasigurie të fëmijët. Po them si shoqëni duhet me pas si koncept normal për cilin duhet me diskutu, sepse është një ditë që na pret. Çka është e çuditshme, domethënë njerëzit janë më të fortë se sa që kur e menojnë. Domethënë gjithmonë kur supozojmë që mund me hup një antar të familjes dhe mënyrën që kemi me reague, kur ndodh në realitet personat gjejnë forcë. Domethënë mundet me qenë një gjendje shoku, po e marrin veten gradualisht në situata kur janë jashtëzakonisht e papërballueshme, atëherë duhet mu kërku edhe ndihmë e mjekut në këtë rast për me menaxhu këto pasojat afatshkurte që mund me qenë, ndodh që ka nevojë për medikamente qetësuese ose për një terapi, sepse mund me hup edhe energjitë ose me pas një luhatje tensionit gjona tilla. Në fakt gjatë është një humbje normale dhe ka një krizë depresioni në krejt situatat normale. Mas humbjes një personit dashur, personat pritet me kalu një situatë caktuar të depresive, domethënë të humbjes vullnetit, me situata ku mund me pas rregullime të gjumit, të ngrënjes. Po kjo situatë është normale nëse kjo ndodh në 6 muajt e parë pas vdekjes ose humbjes një personi. Nëse kjo vazhdon më shumë se sa 6 muaj, atëherë duhet me pas ndihmë profesionale, domethënë kish qenë udhës me kërku ndihmën e psikologut, edhe pse ndihma mund të kërku edhe më njëherë pas një situate të humbjes. Më kërku më njëherë, sepse na po flasim që na të shokun s'kemi në shtak kohë me ndërhy, po më pas a është mirë me njëherë mu konsultu me një psikolog që mos më mbri ndoshta më keqësu gjendja emocionale e personave. A duhet me dhënë kohë pak me Jo, pritet zakonshëm, thash, është pritje krejt normale me pas një krizë depresive. Gjithmonë është e mirë se ardhen një konsultë e psikologu, po nuk shon ai arsye sepse dhimbja është normale. Nuk kemi, domethënë është një dhimbje edhe një gjendje emocionale krejt normale nëse kjo është në parametrat e 6 muajve të parë dhe nëse nuk e prek jashtëzakonisht shumë funksionimin e përditshëm. Sepse ne e dim kur duhet me intervenu, nëse funksionimi i përditshëm nuk është normal, personi mos me shku në punë mas 2 javë ose nëse është domethënë një nxënës mos me vazhdu shkollimin.
To do më thonë kërkojnë ndihmë shumë urgjente edhe sepse prek funksionimin normal të personit, po nëse kjo nuk e prek, personi funksionon, po e ka dhimbjen, e ka një gjendje pak më depresive, atëherë është krejt normale kjo me qenë për një periudhë caktuar. Nëse kalon më shumë se sa 6 muaj, atëherë do të ndihmë profesionale. Pyetja e fundit, se kemi arritur minutazhin e njihemi si popull që kemi shumë antarë familjarë që jetojnë në vende tjera dhe jonë në Kosovë, e zakonisht kur i transmetojmë lajmin atyre, rastet të shumë të i di edhe nga familjarë tonë dhe po besoj të gjithë njohin këtë situatë, kur i thirrin nga shtete tjera për të ardhur në Kosovë, nuk i thonë direkt që ka ndruar jetë ky familjar, por i thonë fillimisht që është shumë keq, pastaj kur të mbrin në Kosovë e kupton që nuk është shumë keq, po ka vdek, edhe kjo mënyra është e drejtë, e duke ditur që ai do të kalojë një rrugë të gjatë për të ardhur në Kosovë, a duhet ta përgatisim kështu pak fillimisht apo duhet t'i tregojmë qysh në telefon që ky familjar ka ndruar jetë? Te familjarët është më e lehtë sepse na i njohim forcat e përballimit të një situate të tillë për secilin. Ndoshta për disa persona është më e mirë lajmi më dhon në mënyrë graduale. Një që me pas një para përgatitje, e thatë edhe vetë që në situata tilla ku rrugat që e bojnë për me ardhë në familje, afër familjes mundet me qenë e lartë edhe shpesh disa prej tyre duhet me kalu vetë këtë rrugë. Do me thonë, atëherë i shkon një zgjidhje është kjo që mos me qenë jashtëzakonisht të ngarkum mënyrë që me rujt mirëqenien e tyre derisa të vinë familje dhe më u përgatit gradualisht që mujnë me marrë një lajm jo të mirë. Po thonë prapë në situata ku ne njohim që personat janë të fortë, domethënë përballojnë në një mënyrë pak ma racionale humbjen, edhe me një stabilitet ma të theksuar emocional, sepse humbja është shkakton domethënë lëndim emocional për secilin person, pa marrë parasysh nëse janë të fortë ose jo. Ka shumë persona që nuk e shprehin ose nuk e thojnë, do ashta me theksu edhe këtë fakt në kulturën tonë, meshkuj që në ata që jem të prim për mos me qaj, mos me pas lot, që menoj që është një keq kuptim i jashtëzakonshëm i veti dhe një dëburisë ose të personalitetit, sepse kjo mundet me kushtu jashtëzakonisht shumë. Një prej gjanave që njerëzit duhet me bë kur janë ngarkuar emocionalisht është me zbrazë emocionet, qoftë duke qaj, qoftë duke diskutu me persona tjerë, qoftë me marrë pjesë në terapi grupore, në rastet të caktuara ose në grupe të vendimjes ku personat që kanë kaluar situata të njëjta mujnë me na dhënë jashtëzakonisht shumë përvoja të mira dhe me na forcu në rrugën tonë drejt stabilitetit. Faleminderit shumë, Liridan, doktor Behar, faleminderit shumë për gjithë informatat edhe për kohën që keni gjetur. Faleminderit edhe juve miq që jeni gjithmonë çdo të shtundet të diel me emisionin Familja Ime. Ju vazhdoni të jeni shikues tanë të rregull, vazhdoni të na shkruani në Facebook Familja Ime Klan Kosova. Gjithmonë kemi parasysh temat që ju na dërgoni. Mirëmbëjtje.